Mirëmëngjes për gjithë zonja e zotëri që jeni duke na ndjekur këtu në ekranin e Ora News. Nisim të ditë së bashku për të gatuar. Unë kam menduar sot për të serviruar një recetë vërtet të thjeshtë me një salcë speci, ku përbërësit e kësaj është speci i kuq, është hudra, patatja, kopri dhe erzat mix. Dhe peshkun kos ne do ta nxjerrim filetët, do ta shoqërojmë me pak kakalec dhe pak mirë. Këto janë përbërësit e kësaj recete që unë kam zgjedhur sot për ju zonja e zotëri. Si gjithmonë dua të përshëndes Peshk Mulin që na mundson futat e detit të ndryshme, peshqit të ndryshëm. Dua të përshëndes Eco Market që na bën të mundur pjesën e tjerë të furnizimit që ne gatuajmë këtu për ju dhe si gjithmonë Avexin me produktet e tij, vajin Altis, vajin Flora, vitamin, çaja Diptan, Knorin dhe salcën Pelargos. Atëherë nisim me radhën e punës. Në fillim fare do marrim salcën e specit për ta përgatitur. Marrim pak patate. Nisim me patatet. Marrim specin. Teqim farat. Me kujdes. Edhe specin. Ndërkohë, para se ne të bëjmë prerjen e specet, fillojmë me kaordisin e produktit më të fortë siç është patati. Ja pra, ndiqeni me vëmendje për gjithë zonja e zotëri. Këtë recetë, kaq të thjeshtë që unë kam zgjedhur sot për ju. Shtoj vajin e ullirit. Vajin Altis, si gjithmonë vajin Altis, heqim shkrepsen. Dhe ndërko specin e kuq. Ndërko sa ne presim specin, patatja fillon ka urdiset për gjithë zonjën e zotëri. E nisim të ditë sot së bashku të sugjerim timin, merreni me një lapsin dhe shëroni midhje, kakalec, spec, patate, hudhër, fileto, koce, një pesh kocë. Kjo recet është për dy persona, është për dy persona, për ta bërë. Atëherë hapim zjarrin dhe fillojmë kështu kaordisin. Ndërkohë marrim dhe hudrat, i shtypim hudrat, marrim dy thelpi hudrë, shtojmë dhe një thelpi, fillojmë tre thelpi hudrë, edhe hudrën. Ndiqni radhën e punës, fletën e kocit ne do ta bëjmë në fund fare. Do t'i japim një skuqje me zjarr të fortë. Ja, pra heqim dhe hudrën. Ndërkohë heqim dhe lëvorët. Ka ordisit patatet. Ndërko, marim hundrë. I shtypim. Hundrët. Dhe i presim. Atër. Patatën e kemi edhe në fillim, pasi është perimja më e fortë. Ndërko, skuqin që kjo merë, edhe kubiket e vogle që ne kemi bërë, të patates, patatja ne në realizohet në kohën që ne kemi në dispozicion. Atërë, shtem specat, shtem specin, kudrën, shtem dhe t'i gërë, i ka odizim të gjitha së bashku. Ndërko, i ka ordisit të gjitha së bashku, manovrem me zjarin, shtojmë kripën dhe piperin në zi.
Pasi kemi shtuar kripën dhe piperin e zi, edhe ujit. I lëm për të zirë. Ndërko, sa këto zirë, ne qa bëjmë, merim me radhën tjetë të punës, marim filetën e kocës. Me kujdes, i lutëm kamës ta, fokusoj e kapim e të drejtim këtu. I apim këtu, filetës, me teun e thikës, i apim këtu, shikoni këtu. Dorën e ngjeshim këtu, dhe ndërkohë njëtë një gjë bëjmë dhe nga ana tjetër. E ngrejmë këtu. Shikoni pra, me kujdes. Japim dhe sa tjetërës. Ndërkohë speci, patatja, hudrat, zihen, e hapim pak zjarin. Manovrejmë gjithmonë me zjarin. Dhe me kujdes. Zjerim dhe filetën tjetër. Ja, për. Tashmë, koci që nga kanë gjellë këshu, ne shumë mirë mund të bëjmë një supë për gjithë të reshikues. Mund të ashtojmë në një tenxhere me ujë, edhim karotën, qepën, selinon, e lëm për të zjerë të gjithë tulin që peshku i kanë gjellë këtu tek shtylla kurizore, të e rjepim dhe e shtojmë të lëngu që ne përftuam të qepa, karota dhe selinoni. Ndërko, e lëm këtu. Dhe qa bëjmë, me kujdes, fillim, heqim halat e barkut. Dhe i heqim të gjithë halat. Marim piskatorën. Dhe me kujdes. Gjithë shka e kemi me vetë. Atëre, me kujdes, marinem me kryp dhe piper të rëzi. Nishtem krypën, piper në zi. Dhe kemi gare thjesht sa përskuqe. Ndërko, shojmë patatën. E kontrolojmë dhe, shofim që patate është gjatë fundit dhe ne këshu bëjmë salsën e specit. Pëshim dhe vëndit dhe zimë zjarën tjetër e fikim tashme dhe zimë zjarën tjetër ta kemi gati për procesin tonë e lëmë në minimum. Zemë t'i gani një kosisht dhe ndërko, fidem me radhën e punës, marim enën tonë dhe shtojmë specet, patatet, hudrën. Patatën e kemi shtuar për gjithë të zonja e zëtëri që tjetë sa më kremoze salsa. Shtojmë pak verë që tjetë e hatët, është alternative në rrasë të kemi dëshirë ose jo. Më falin. Dhe qërbën, fidem e grip. Hapim maksimum. Dhe që bëjmë salsën. Gjithçka ka përfunduar. Një aromë vërtet të këndshme. E lëmë këtu salsën. Dhe ndërko, tiganin e kemi në zjarë. Fshim edhe vëndin. Dhe shtem vajnë flora, më falë, vajnë altis. Hapim pak zjarë dhe shtojmë filetët. Lërim vëndin
heqim gjëra që nuk kanë. Ndërkohë, me kujdes, shtypim fileton. Marrim dhe pirun tjetër. Shtem krakalecin. Me kujdes, heqim filetën. E kthejmë filetën në anën tjetër. Marrim 3-4 mijë. Hapim zjarrin maksimum. Me kujdes, kthejmë dhe krakalecin. I shtem pak kryp. Dhe pak kryp e të zi. Heqim midhe dhe krakalecin. Dhe bëjmë i kështu gata për të servirë recetën tonë. E fikim zjarën. E lëmë me nxehtësinë që të gani ka marrë. Marrëm të shpatullës. E lëmë të shpatullës, marrëm rrugën. E shtojmë të pjatën, salcën tonë. Me kujdes. E hapim mirë. Sërisht. E ngjeshim të avet komplet në tejun. E pjatës. Ndërko, me kujdes, qërbim. Marim krakalecat. I vendosim anash. Midhjet. Thjesht të kaluara. Pak. Dhe me kujdes marrim filetën e peshkut. E kalem këtu. I vendosim pak koper. Dhe pjata jonë është gati. Kjo ishte pjata për gjithë zonjë e zotërisht që unë sot përgatita për ju. Takimi jonë i razdojet dhe njësë deri njësë më ju takofshim e tjetër recetë. Mirupafshim.